Shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetarin ton Ermal Qori, i cili ndodhet në Partinë Socialiste për të marrë informacionet më të fundit. Ermal, të përshëndes. Përshëndetje Emiliano, në fakt ashtu si kurse tek sot edhe ju, të përshëndes nga selia e Partisë Socialiste. Pak deri në këtë moment duket sikur ende nuk është marrë një vendim sa i përket listës përfundimtare të zgjedhjeve të 25 prillit, por me sa duket mbledhja ka përfunduar, pasi deri në këtë moment kanë dalë disa andar nga mbledhja. Theksojmë këtu zotin Ruçi dhe gjithashtu zotin Ilir Beqaj apo dhe Safet Gjicin. Ndërsa në këtë moment në fakt duket sikur nuk kemi edhe shumë kohë për sa i përket atit të skadimit të dorëzimit në KQZ të listës përfundimtare, ku ndaj vetëm një orë e pak minuta, ndërsa sipas burimeve të fundit duket se ka dhe lëvizje të ndryshme, pra të paktën deri në këtë moment të drejtuesve, të personave të cilët kanë kontribuar në Partinë Socialiste, por doja të theksoja këtu dhe rastin e zonjës Olda Gjaçka, pra nga Dibra, duket se ka kaluar në qarkun e Korçës sipas burimeve të marra deri në këtë moment. Duket se ka patur debate dhe tensione fakt në këtë mbledhje, pasi deri në këtë moment nga informacionet që kemi arritur të marrim, ka patur debatime dhe për shkak të pozicionimit të kandidatëve, sigurisht se është momenti final dhe nuk mund të kalonte kjo pa patur tensionet e saja. Ndërsa sigurisht se edhe e thatë edhe ju pak më parë, ka patur një prononcim nga kryeministri, pra një lloj prezantimi për kandidatët e rinj, ndërsa sigurisht priteshin edhe ata të sigurit, siç ishin ata që kishin kontribuar deri në këtë moment. Vetëm pak minuta më pas presim nga momenti në moment fakt që të ketë një dalje përfundimtare nga antarët e Partisë Socialiste, njëri nga drejtuesit. Në fakt është parashikuar që të dilnin drejtuesit politik dhe të prezantonin kandidatët e tyre për secilin qark, por me sa duket do të dalin dikush dhe pra njëri nga këta drejtues për të bërë një lançim të gjithë kandidatëve, pra të gjithë listës, pasi duke qenë se janë larguar disa prej tyre deri në këtë moment, mendohet që të jetë vetëm dikush për të bërë një përmbledhje. Duket që ka tension, duket në fakt që ka ende diskutime në pjesën e sipërme të selis, me gjithë se disa janë larguar, por vetëm pak më vonë pas do të jemi në informacion të plot, pra të detajeve se si do të procedohet në vijim.